Për 3 vjet do të ulët niveli lëshimit të grimsave të dëmshme në ajer, sepse do të vendosen filtra në 3 bloqet në prodhuesin më të madh në vend tek manastir. Završi prva ta faza od evoluacija. Përfundoi faza e parë e vlerësimit të ofertave nga gjysmë nën që kanë arritur. 7 prej tyre vazhdojnë në fazën e ardhshme dhe konsideroj se projekti duhet t'i kushtojmë rëndësi të madhe, sepse është projekt i cili kushton mbi 20 milionë euro. Në këtë projekt nuk guxojmë të bëjmë gabime siç ishte në të kaluarën me revitalizimin e kaldajave, kur e dhan parat, por nuk u realizuan performancat. Pres që të gjitha procedurat i mbyllim deri në fund të vitit, të sillim operator ekonomik dhe brenda 3 viteve të vendosim filtrat në 3 bloqet. Gjatë vizitës së sotme Kovacevski shtoi se ka edhe një investim kapital i cili peshon 6 milionë euro, kurse nga 15 gushti do të fillojnë edhe punimet për heqjen e 3.5 tonëve të materialit prej azbestit dhe çimentos. Nova razladna kula, kako što napomenavme vominat. Në këtë kulë do të realizojmë edhe performancat tekniko-teknologjike, por dhe do t'i përmirësojmë performancat ekologjike, sepse brenda kulës ka 3.5 ton material azbest çimento, që vitin e ardhshëm duhet të hiqet edhe të deponohet në mënyrë të përshtatshme. Zëvendës kryeministja Radmila Shekerinska tha se në mënyrë më të mirë të punuarit të tek manastirit mund të investohet në projekte ekologjike, sepse siç u shpreh, shëndeti i qytetarëve është gjëja më e rëndësishme. Zato Arik Bitola ima rekordno proizvodnje. Prandaj Tec manastir ka prodhim rekord. Prandaj Tec manastir arritet të siguroj shpenzime të ulta. Një pjesë e parave të cilat mbeten mund të investojmë në projekte ekologjike. Shëndeti nuk ka çmim dhe prandaj tham se aty ku shteti është pronar nuk ka arsye time. Është premtuar se niveli prej 100 mg të grimsave të dëmshme do të ulet në 20, me çka prodhimtaria do të vazhdojë me ndikim të reduktuar negativ mbi bjedisin jetësor.